Pak ditë para se Britania e Madhe të nisë vaksinimin e popullsisë kundër koronavirusit, duke u bëri pari vend që aprovon vaksinën e Pfizer dhe Biontech, Rusia ka nisur të injektojë dozat e para të Sputnik V tek popullsia e gjerë. Mësuesit ishin ata që morën të parët vaksinën e prodhuar në vend si pjesë e një programi vullnetar imunizimi kundër koronavirusit. E bëra vaksinën për sigurinë time dhe të njerëzve të afërt. Fillimisht nuk besoja te koronavirusi derisa një afër mi u infektua. Kështu vendosa të jem e para në familjen time që vaksinohem. Presidenti Rus Vladimir Putin urdhëroi që të niste pa humbur kohë vaksinimi i mësuesve, stafit shëndetësor dhe punonjësve social. Putin tha se Rusia do të prodhojë 2 milion doza të vaksinës gjatë ditëve në vazhdim. E një shërbim online u prezantua të premten për prenotimin e takimeve për vaksinim. 100 mjekët e një spitali në Domodedovo, qytet në rajonin e Moskës, i kanë marrë tashmë 2 dozat e vaksinës. Kemi vaksinuar disa persona që janë mbi 60 vjeç e nuk kemi patur efekte anësore apo komplikacione. Vaksina funksionon dhe është tejet efikase. Kemi testuar disa njerëz për antitrupa pas vaksinimit dhe rezultatet janë shumë të mira. Sputnik V, një prej dy vaksinave që është aprovuar për përdorim masiv në Rusi, ende pa përfunduar faza e tretë e eksperimenteve, përbohet nga 2 doza. Muajin e kaluar Moska tha se Sputnik kishte një efektshmëri prej 92% dhe nuk shkaktonte efekte të rëndësishme anësore.